Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Atëherë le ta prezantoj. Kjo është Angela. Është fëmijë e vllajt tim, ka ardhur nga Anglia 3 ditë më parë. Dhe do e shikoni në këtë vlogun, pothuajse gjithë vlogun. Derisa tike këtu do e kemi. Tu. Po, te video. Mendova të bëj një weekly vlog, pasi këtë javë do kemi gjogja gjëra për të bërë, apo jo? Do kemi. Kështu që do i marrë me vete. Kështu që do më keni gjithë javën. Tani do ikim të marrëm në një kafë me vete, edhe të lëvizim sërish, pastaj që do bëjmë? Okay. Pastaj do ikim të parkeria. Do prejse Angela flokën me baluke. Edhe kështu që me erdi nga Zara. Me thënë të drejtën, unë kisha 3 kuti si këto, me një çmim, me një fatur, por 2 kutit e para i mora 3 ditë më parë, që kishte gjëra për ogjerti më shumë, dërsa kjo kutia me erdi sot, nuk e di pse ishin darë kaq rënd në për magazin, po që me në fund e mora. Atjerë, kjo është një jelek, me pëlqen se është i fryrë, i madh, unë do ta vesh dhe doja të rregoj se si rrin. Ja, e vesha, është ky. Nuk e di nëse dalloni mirë. Vjen deri poshtë vitheve, është goxha i fryr. Dhe unë mora masën medium, si gjithmonë. Nuk kisha një jelek, një gjupë pa mangë, kështu që jam shumë e lumtur që bëra këtë zgjedhje. Unë tani po bëj make-upin dhe kam lyer vetëm pjesën e fondatinës dhe shikoj një pak sa mbuluse që është. Po përdor këtë gizem të që e kam marrë tek Modastika dhe është gjë mbuluse. Ka raste që ngjan shumë mirë me lëkurën, ka raste që më ngjan pak më si e kuqe. Ha? Po do ta specifikosh këtë pjesë patjetër? Po, sepse po të rregoj me sinqert me njerëzit që më ndjekin. Do dalësh në kamerë. Në video. Kjo është për blog, jo blogun, kjo është tjetër. Po ndërkohë po xhiroj. Ah, ç'ke më në mi. Angela po pres flokët dhe shikojni pak sa bukur. Po bë balukat. E mbarova make-upin, e bëra vet Kiara si të duket. Shumë mirë, shumë mirë. Po bë like aty tani. Ndërkohë Kiara po lyen Angelën. Shumë mirë. Ti se ke parë veten akoma. Thjesht. Po shikoni pak sa bukur i ka bërë rondet. Dhe po të shkojnë shumë? Ata të akonë. Unë tani me këtë outfitin e sotë, të vendosë të kapelën. Po qënë se nuk i kam në gjenë më të mirë. Ja. Edhe mbarua. Rikja, ne nga rikë tu. Hello! Përshëndetje!
Ja sa të bukur e bëm edhe Angelen. U bëm njerës. Tregoj pak flokët. Ka per edhe baluket. Kam per baluket. Kam per edhe kaçurela. Edhe është lyer. Jemi gati. Shumë gati. Nice. Mirë jemi këtu, ta të që me lartë. A të ku ishte, ishte më mirë. Hei që këto grupët i herë. Ja ku jemi prapë, bas probleme teknike që kishim. Ok, mund t'flasësh. Edhe unë kam më shumë... Edhe unë kam më shumë turpë se sa ti, më gjenë e jam. Në vërtetën s'kam bërë asi herë video në YouTube. E jam shumë gëzuar që video në parë da bëj me Aldën. S'kishtë mundësi më t'vjen Shqipëri edhe mos bëja vlog. Me Aldën. Rezik është kërë edhe në ndërë. E respektuar. Shumë. Mos bëtë qaj dani se kësa kam bërë make-upin, Nata, edhe. No drama. Tani neve, ku të shkajmë? Po të shooting. Po. Do bëjmë nëjë gjë bashkë. Do bëjmë nëjë TikTok. Edhe TikTok do bëjmë. Edhe foto do bëjmë. Do më thëmë flokëve, do... Do e nëzirë fundit flokëve në lekët. Do e nëzirë lekët. Shumë mirë. Ok, prezentohu pak. Atëherë, jam... Në fakt, në fillim, me bëm një hyrje, po nuk e bëm fix, ishim në rrugë, dhe gjithë njëzit po ndalonin aty, se ndurës, ma gjinojnë në vetë, po ndalonin, jini shumë bukur, po po, duke një shumë bukur, se me ndunë se po bëjmë foto me kamerë para, po ne po bëni video. Atëherë. Edhe, thjeshtë unë sot, sot është e hënë, sa është data? Data 8 shkurt, edhe me ndova të bëj një weekly vlog, pasi të dyja ne do jemi bashkë kësaj kohë, pavërsisht ca orare që Angela do bëj dy dhëmë që i ka këtu, për t'i futë vit. Por të tjera do jemi bashkë. Do bëjmë shumë gjyra, po s'do i zbulojmë, që që rrinjë me ne. Ose këtë video më t'ahidim dhe sot neve, më s'ta bëjmë weekly vlog. Apo të bëjmë weekly vlog. Shefa, shëgjërojë të shohim, sepse gjithmonë kërë për plane nuk dalin. Shë që... Bravo, e ke gjithë. Unë sa herë bëj planet dhe sa herë përmëtojë. Se ke weekly vlog si ku më stresonë, më duke si kur diqka të bëtë edhe... Asi që zë bëtë. Shë që bëjmë sot edhe shohim. Me ke blej komplet se unë gjithmonë... Unë bëjmë edhe weekly. Unë gjithmonë them që të bëj diqka dhe se bëj, nuk e di që andovë. Po gjithmonë dalim punë dhe bët një lamsh. Dhe pse më vijin natë, se unë ju them i përgatis ndjekësa që shiko do kemi video, do bëjmë kështë, do bëjmë ma shumë. E në fëtë së bëjmë ma si gjërë. Ashtu. Edhe unë kam prëntuar të bëj video se si kam ardhë në Angli me gjithë procedurën edhe akoma po e bëj. Oke, do bëjmë një video në YouTube-in tim. Se sa për një video, do më thënë një kanal në YouTube? Pse nuk hapë? Oke, ma the, ma the. Jam shumë ngarkuar. Edhe nuk ka se jam edhe shumë e social media. Do më thënë mundohem atë qefin tim, po nuk ka se jam... Më të temë vlog, Instagram, TikTok, janë too much. Yes. Maybe, kur të mbaroj shkollën. Maybe. Ti u prezentova, se më duke të... Jo, su prezentova. Oke, atë e unë jam Angelina. I ka mardhur par dje në Shqipëri, dori për dy javë. Edhe... Mamu Sharifa. Duke bërë video. Pa. E mirë në kërti? Si. E mirë. Një e mirë. Si. Më të... A, si. Më të thush edhe... U kompletuar. Publikut. Publikut të gjërë. Më të fillash. Prezentojmë, ja? Pa. Atërë. Më duke të prezentova i herë, apo të bëjmë... Jo, qa, aty ku e le, mos fillon nga fillon. Dori për dy javë, do i keme datë e 20, kam ardhur për pushime, se veta që jetojnë në Angli dini se kemi shumë ko që jemi në lockdown, edhe realisht jam, isha mërzitur shumë, isha bërë për të iku, edhe me
pushime, do bëjmë dhe gjërat tjera, ti kombinojmë gjitha bashkë, të shohim, domethënë çfarë do bëjmë përpara. Sa shumë gjëra çka kemi për të bërë. Për të bërë. Bravo, bravo. Kemi shumë gjëra për të bërë, kështu që s'po i themi, do i tregojmë. Kemi shumë gjëra, do vemi për kafe. Kemi shumë gjëra, do rrit me sot kafe. Kemi shumë gjëra, do rrit me sot kafe. Këtë po thosht dhe dhe Angel jam fillim. Nuk e di se si gjithmonë se fillojmë për punë edhe we ending up në kafe. Duket që është jeta e Shqipërisë kështu që ajo kafja po të thit të jep relaks i ditë. Bëm punë, shkon kafe, pastaj bëm punë, pastaj kafe, pastaj punë, pastaj kafe. Gjithë dita shkon kështu. Mirë keni ju. Okay. Mirë pra, mos flasim më shumë se e di se bëhet e mërzitshme, mos na ndalë dhe vlogu shumë i gjatë. Po. Shihemi te kafja. Fotot, çka kemi për të bërë tjera? Video. Sa harrum tash se na mori. TikTok. Do bëjmë TikTok? Do bëjmë një TikTok. Okej. Okay. Do na shikoni më vonë. Bye. Ciao. Hajde. Ne kemi ardhur këtu te Albanian College Durrës. Sepse Angela e ka parë që i ka piketuar gjithë vendet që blogerët bëjnë foto. Do të them vërtetën, sa kalova këtu, thashëm kjo pjesë, jam e sigur që Alda bëjnë foto këtu. Hajde të fajnë. Edhe ta dua të bëj foto këtu, edhe unë sola që të bëj foto këtu. Dhe kush ka nevoj tjetër që vjen nga jarë dhe se di se ku janë, mund më shkruaj mu se unë du ta shëstis në gjithë pikat e Durrësit që bëjnë foto. Kështu që... Jemi gati për foto? Yes. Shkoj një pak veshën. Okej, okay, na tërgo pak veshën. Alda Dreamland. Dire. Okej, okay, ha. Janë gjitha rrobat e Aldës. Qëllësia shumë e mirë. Tek dyqani. Tek dyqani Aldës. Po, ka blerë na shqyqyr na bëri me pound. Na rriti punën, mirë qenë janë gjitha. Shuka, ko shuka? Dyqanit? Mojë Olqinako. Uj, ajo? Ajo, që të ti. Gjitur me librarit i varin, këtë edin. Ajo. Gjitë okay. Me librerin. Shkoj një pak sa cilësore që është. Oh my god. Ok, bëjm shaka. Tani, do e bësh fotot? Fotot do e bëj Rogerti. Me telefonin tënd i do. Që të do? A telefonin? Me tënd. Unë gjela duket parë se floket të kanë dalë super. Hala, ta vesh të bëjt. Qa dojnë? Që ketë në tërë. Oke, e zbukuruan veshje, i vendosëm je likun. Oversize të Zarës. Not sponsor. Ja dhe my puri, po bëjmë fotot. Bravo. Rukit i ti fotot, këndet të fotot është super. A jemi po fotot në të bukra. Të gjitha ato që pyesin mua se kush më bën. Pastaj do ju tregoj veshjen që kam. Ata shohin se si zgjedhur për sot. Po, për mua. Se do bësh fotograf ti? Tak, po. Si ke dal? Bravo, Rogerti. By the way, ora që nga 3:27. Bëjmë dhe tjera. Po, do e bëjmë dhe sot. E di që doja të bëja? Të tregoj dhe veshën time për sot është ka veshur hudin e zi me jeleku në Zara Shqipa që është oversized, aji që ju tregova tek Zara që e mora sot dhe atletet New Balance, jeanset Zara dhe kapelja Zara e kam djerë gjetë tek sekcioni me shumë dhe se më kërës e shumë që të të lukë. But I don't dare to, I'm too fragile, and for that I do apologize. Maybe someday we can work it out, but I'm afraid it's too late to try. Baby, I don't dare to love you, and you know the reason why. Don't you know I'm way too weak to swim? Can't you feel the waves come crashing in? Running out of safety nets, cause every night, every night, hey! I fall down in the middle of the night screaming, oh,
Hello. Mirë ngjesi. Mirë dita. Mirë dita. Sa është? Është ora 1. Është drek. Thjesht nena duket ngjesh se tani nisem ditën, bëm gati, u lyem. U bëm flokët? Bëm flokët. Pim kafe? Pim kafe. Kemi kafe? Kemi kafe ti? Unë kam pi një kafe. Ok, kemi pi veç e veç sot, si kemi pi bashkë. Po tani e mbrapa do i pim bashkë. Po. Sot është e martë dhe ne po gjirojmë me telefon pasi aparati. Normalisht anë sa po dha shenjë. Haroi ta karikoje? Po. Dha fundin e ti. Dha shpirt. Dha shpirt. Atëherë, që do bëjmë sot? Sot do bëjmë... Që do bëjmë? Photo shooting. Photo shooting. Me që s'kishim bërë fare dje. Do shkoj te fabrika, ku unë punoj për disa gjyra atje. Dhe do shkojmë bashkë me Angela. Angela do shkojmë. Dhe bëjmë photo shooting të të shikojmë. Po. Dhe sigurisht foto, pim kafe, pastaj kemi takim të dhëmbët, pastaj ndoshta do shkojmë për Tiranë. Inshallah shkojmë te Zara. Shpresoj të na dalë Zara. Po, shpresoj të na dalë koha që shkojmë atje. Bleva një kastë të re për telefonin, një tjetër silikon me ngjyrë blu. Shkojmë sa bukur duket. Shumë i bukur. Nuk i preferoj shumë këto që janë të hapur këtu pasi gërvishten dhe mbushen me pluhur, por bluz kishte model tjetër. Që doja blu. Nga kap diçka me blu në këtë vit. Diçka me thënë. Me thënë. Do ndryshoj dhe thënë, s'kam lënë orarin. Kur do e lënë orarin? Të njëjtën do bëjmë çupikat. Po. Kemi lënë orarin. Dhe prandaj këtë javë kemi të ngjeshur dhe do e marrim vetë. E di se do jetë një super vlog i gjatë. Do jetë, e? Po do jetë se kemi folë shumë, po flasim shumë. Ashtu, kur flasim, flasim, parojmë dhe. Edhe kemi, do të rëgojmë shumë, për gjithë se do jetë i këndshëm, rëndësi ka që të kenë qëfar të shohen. Edhe shihemi për pak. Bye! Ja, ku jemi këtu, tek shesh gjyrimi. Kemi vesh të njëtat kostume, të njëtat ngjyrë dhe do bëjmë photoshooting tani. Shikojmë që do bëjmë. Shikojmë një pak rëmuja. Çfarë bëhet kur bën photoshooting? Alda ke punë, unë nuk i bëj. Po në lodhëm photoshooting. Por baruam, i bëjmë të gjitha. Si thua Alda? Po. Dhe thuj pak që nuk është e thjesht kjo puna, se njerëzit kuptojnë, kujtojnë se është. Po e thjesht, do më thënë, ti shikoni në video duket super easy, po kër vjen puna t'i bëjnë, bëhet kjo. Puna flet vetë. Tani do shkojmë të hajmë dhe të pim diçka. E meritojmë. Yay! Mbarua me sukses. Bye! Hello! Hi! Angela! Hi. Sot është dita e mërkur, jemi e mërkur sot, po, dita e tretë e vlogu. Dje nuk gjiruam shumë se harruam nga mbasditja, po na haja i shumë bas sa ti photoshooting, sa që nuk mbajmë me njëmë rapa që ndodhi. Këna hangër. Këna hangër, ja, pasaj... Këna hangër. Tre vende kemi ndrutje. Kështu që nuk gjiruam fare. Në këtë menjë në shkollin nga 100 sakili. Mësë në hapë të stresin. Hai Angela, që bënë? Ur je? Kuja, hello! Sot jemi në Tiranë. Sot pa kaqyrela, pa make-up. Angela, kësun kam një make-up të thjeshtë. Unë gjela me këtë jeleku. Këj jeleku që ju tregova tek dita e parë që mora tek Zara është vërtet shumë i rehatshëm, i ngrohtë. Praktik e vendos edhe është si për çdo lloj gjëje dhe je on top. E mbaj kështu, edhe pse nuk do bëj foto me këtë, por gjithsesi e mbaj për të mbajtur ngrohtë dhe shumë thjesht për ta veshur. Yeah.
puna... Pishrogerti. Ky jam unë, kupton? Po. Ne jemi ulur për pier diçka. Jemi këtu te ne. Për moment. Ne për vetë kemi porosit. Vetëm këto diçka porosit kanë porosit ca çand, ë? Ku ishi shumë? Kjo ishte me pistakjo. Kjo është me çokoladë. Kjo është me çokoladë. Kjo është me most, ë? Me këtë tekë, magnolia, studio. Është super cute këtu. E njohten. Ju prezantove o burr. Ja, më fal. Kini velanën aty poshtë? E vërtet që nga ndonë ato? E po, a jemi? Kush më? E po. Kini velanën aty poshtë? Këtë tjetëri erdi, Ola. Që po e si e? How? Mirë, si kalove? Mirë, shumë faleminderit. Mirë. Angelina. Alda. Si Alda te? Alda me. Sa ku të kam parë ty? Mos të kam parë te Alda ty? Te Alda Roa. Po. Edhe po. Pasi hangrëm tek kafeteria. Ne marrë disa candy tek cowboy, candy shop, që ndodhe tek tegu. Ka super, super haribo, mbëllësira, i kemi marrë të gjitha, da të thamë. E gjithë kjo qesja ka shkuar 14 lek. Nuk e di...
I morëm të gjitha shijet pare shumë, ato që në përqyën në pamje të parë. Dhe ora është tani, wow, përshkora 6:10. Dhe shikoj një pak. Nuk gosë e mërë. Po Alda ju thot e dhe ikim të tegu. Mos shkoni. Ja që ndodhë. Full. Keni lop? Përshëndetje të gjithëve, atëherë sot është dita e 8-te. Edhe po hap un vlogun për ndryshim se ju e dini që gjithmonë e hap Alda. Por në këtë moment Alda po bën çeliket, edhe un jam takimi i dytë. Edhe mora këtë shancin që ta hap un vlogun. Kur të mbaroj Alda, pastaj e kam radhën un. Edhe tani do shohni se si bëhet punimi. Aq. Ja, tani është radha e Angjit. Yay! Kemi bërë njërin, her njëra, her tjetra. Që të pushojmë pak. Dhe sërëzisht që Angji dhe shkelqej me këta që pikët. Janë super bukur. Akoma pa i hapër, ma gjinu kur t'i hapësh. Zdo një është vetën. Ora është 6:30, sa kemi baruar qërpiket. But I don't dare to, I'm too fragile, and for that I do apologize.